Unë merë me qeverisën gjithë ditën. Jo, jo, me të jepi llogari për qeverisjen. Gjithë natën dhe faktikisht ju e keni parë, unë shkoj mas në parlament, nuk me këta s'bëj debat fare as i kam fare, por në fushat nuk e shpang dot që ti thuash njerëzve se çfarë po zgjedhin. Do mbaroj fushata, s'merrem unë, s'do më dëgjoni mua më fare, merrem me këta. Me këta duhet merret vetëm një instancë që është drejtësia. Zot merret as qeveria, as gazetaria, as kush. Me këta duhet merret vetëm drejtësia. Për sa kohë drejtësia nuk merret, gazetaria do vazhdoj të merret, ndërkohë që unë s'merrem. Ju thoni që unë nuk shkoj më as parlament dhe kjo në fakt është unë. Jo, shkoj në parlament për të bërë debat me këta. Unë shkoj në parlament rregullisht, votoj kur kam për të mbajtur një fjalë që është e rëndësishme e mbaj, po debat me këta unë s'bëj. Tani megjithatë ka një problem. Ne jemi republikë parlamentare sipas kushtetutës. Po mirë, dakord. Parlamenti është ai i cili kontrollon. Po, e dini ju që sa shkojnë, e dini ju sa shkojnë. Faktën një pushtet që është legjislativ. Po, e dini ju sa shkojnë kryeministrat në shumë vende perëndimore në parlament. Shkojnë mesatarisht një herë në muaj. Unë shkoj çdo javë. Çfarë po më thoni tani? Vetëm prezenca është problemi aty? Jeni jo, jo, unë shkoj çdo javë dhe pastaj kam pas folur çdo seancë, nuk flas më sepse nuk është debat ai, ai është qeneri, është nudizëm lingvistik, të bën të dali vetja qefit dhe të ndihesh pjesë e një poshtërsie që zgjat me orë në kuris të popullit shqiptar, që hap televizorin dhe helmohet, kështu që unë nuk du të marr pjesë në këtë helmim, përballë sepse aty nuk ke çfarë bën tjetër. Nuk e çfarë bën tjetër, nëse futesh në një kasolle qensh që të turren dhe të lejnë, të kafshojnë, të aty çfarë do bësh? Do thuash zotrinë të nderuar, ju lutem më lini të shprehem lidhur me natyrën e qenit? Nuk e bën dot. Do bësh si ata.